Шандеті, єні на каналі Рілкі Чоу! Për shëndetje miq të dashur, për shëndetje edhe nga unë. Ne sot do të bëjmë fantazmat e Halloweenit. Por përpara se të fillojmë dhe t'ju tregojmë përbërësit se çfarë na duhen dhe si do bëjmë fantazmën e Halloweenit, do t'ju tregojmë njërë se si jemi ne sot. Kush jemi sot? Unë jam Matja. Unë jam Bethmanë Lafuriqi. Bethmanë dhe Lafuriqi natës? Mirimanga. Mami është Mirimanga. Babi si gjithmonë ngelet ai mbrapa. Nëse do të na duhet të kemi një bidon dhe një tumbac. Këtu ne kemi vendosur ujë të përzier me nisështë. Është 1 litër ujë me 2 lugë nisështë. Do të vendosim ujin të vloj 1 litër ujë, domethënë do ta vendosim që të vloj. Ndërkohë do të ollojmë 2 lugë nisështë në një gotë. Do ta përzijem që ajo mos krijoj kokra. Në momentin që uji fillon edhe vlon, që fillon edhe lëshon bulza, përpara sa të fillojë të lëshoj bulza, ne do të shtojmë nëse shten dhe do ta përzjejmë. Pastaj do ta lëmë gjysmëore të ftohet. Kjo gjë do të bëhet e gjitha për arsye sepse garza jonë që ne kemi ose napa mund ta quani ju si të doni, do ta vendosim brenda, do ta zhysim aty brenda dhe ajo kur të thahet do të ngri. Kjo është e gjitha loja që lot nëse shteja në ujë që do ta ngri. Nëse shte patate, gjithsesi. Gjithashtu Renata na tha që na duhet bidoni, na duhen dy shkopin të cilat ne do t'ja vendosim bidonit. Ne i kemi hapur vrimë bidonit. Shikoni, një këtu dhe një poshtë, të cilat do të jenë duart e fantazmës. Do vendosim një këtej një ande dhe të lumbacen do ta lidhim lart në brykën e bidonit. Të fillojmë avash-avash të vendosim të lumbacen mbi bidon. Atëherë po, tani do të na duhet edhe ndihma e fëmijëve. Këto gjëra kemi thënë gjithmonë i bëjmë në praninë të dikujt që është i rritur, mami, babi ose motra vllai që janë më të mëdhenj. Bye. Do vendosim të lumbacen atëherë brenda tek bidoni. Lumbacen e bukur. Po, përpara se ta vendosim atë, bidoni jot lëkundet shumë. Dhe atëherë çfarë do duhet të bëjmë? Do duhet të vendosim, në rastin konkret, ne do të ambushim bidonin deri në gjysmë që të jetë i rendi dhe të qëndroj me ujë. Ja ku e mbushëm edhe bidonin me ujë, atëre, fëmijët duhet të ndihmojnë në këto momente. Të lumbacen, si që shifni dhe juve, e kemi vendosur në grybën e shishës të cilën ne do të rethojmë, do të izolojmë që të lumbacet të qëndroj më shumë dhe më drejtë mbi bidon. Mami është drejt fundit dhe fëmijët shumë kurioz se çfarë do bëjnë. Gjithsesi shumë gjë e bukur është edhe kështu. Si një njerëz. E kemi bërë si dordolecin që vendosin në përfusha për të trembur shpendët që mos han nisin ata. Atëherë, tani i erdhi radha. Do të thënë. Okej. Garzën ton, napën, do duhet ta zhysim brenda dhe ta qullim. Hajde, me duat. Forto, babi, ha. Edhe ti, pa. Eshtë si pelte. Jo si, eshtë pelte. Nga një sestre u dhe... Jo. Atëre, ja ku e kemi dhe napën që e kemi zhytur në ujë me nisheste dhe tani do ta hedhim sipër tullumbaces. Po. Ajo do duhet që ta hapim sepse miq të dashur, në momentin që ajo do të ngrihet, ne do t'i heqim të gjitha dhe do të ngelet vetëm napa në formën. Po, formën poshtë do duhet t'ja japim që ajo të qëndroj, sepse do ngri dhe do të bëhet e fortë. Tani fantazma do duhet të ngri. Do duhet t'a lejmë deri sa ajo të thahet. Ne në rastin konkret do mundohemi t'a thajmë me tharse flokësh. Atëre, shifemi.
pas tharjes. Atëhere ja kur i kthyen përsëri pas një mundimi tepër të madh derisa e kemi thar, sepse gjitha i ujme në seshte do duhet të thashe. Por tani erdhi koha të shohim përfundimin ton. Se çfarë kemi bërë, do të qëndroj fantazma jon apo nuk do të qëndroj? Përpara se ta heqim, ëh, kemi edhe diçka tjetër. Mos harroni të na bëni subscribe, mos harroni të na bëni komente. Dhe si gjithmonë në fund të videos ton, ne do të falenderojmë komentuesit tan për komentet pozitive. Mami erdhi koha të çajm tullumbacën. Keni mami? Kam fri. Do na fluturoj tullumbacën. Aha. Aleksa, tani hiqe tani. Nuk fluturon tullumbacja. Si që shifni tullumbacja jon, po çfryhet, mi po zhngjitur shumë nga një seshteja. Po presim që të lëmbacja të çfryhet fare. Mi po dash kemi shumë kohë për para. Si që dëgjoni dhe ju është ngjitur shumë. Tani do t'i heqim të gjitha dhe t'a vendosim fantazmën tonë, po Renata, bravo. Miq të dashur, kjo është fantazma jonë në moment që s'po e mban asë një gjë tjetër, mbahet vetvetiu. Por se kemi përfunduar akomën, do duhet t'i bëjmë dhe sytë. Atëherë ja ku erdhëm dhe në përfundimin ton, shikoni dhe njërë miqtë dashur se si qëndron fantazma vetë. Por si shtam se kemi përfunduar, do ja ngjisim edhe sytë, që ta shofim si do duket me sy, edhe në fund do ta shofim si do duket në dritën e qiririt. Mami ndërko, ja dhe njërë i sy, ja dhe syri tjetër. Miqtë të dashur, ky është fantazm për Halloween e vërtet. Atëre kjo ishte dhe life hack-u jon që bëm sot. Një fantazm duke e bërë me garz, me napë, si mund ta quajmë, me ujë dhe me një seshte. Një gjë shumë e thjeshtë, një fantazm që mund ta bëjmë vetë. Atëre jeni gati ta provojmë me qiri se si do duket ose të vendosim një dritë, më mirë të them, do shohim çfarë do gjendë të vendosim. Po përpara se të shkojmë aty, ne do duhet të falenderojmë komentuesit tan, që i përshëndesim shumë. Atëre ne sot do të përshëndesim Furkanin, Nexhmin, Olin. Okay, Furkanin, Nexhmin dhe Olin, i përshëndesim shumë. Do fikim dritë. Do fikim drita, që ta shofim si do duket fantazma në dritën e qiririt. Hoho, me gjithmend shumë e bukur. Kemi bërë me gjithmend një pun të bukur edhe me fantazmën tonë. Atere, miqtë të dashur, ne të gjithë bashkë, ju urojmë fatë. Miru pashin. Pashin. Pashin.